Mirë, mbi betimin e kryetarëve të katër komunave në veri të Kosovës, por gjithashtu mbi reagimin e presidentit Vučić dhe takimet që ka zhvilluar ditën e sot me kryeministri i Kosovës Albin Kurti, me Hovenier dhe Kollet, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me korrespondentin e Euronews Kosovë Gjoci. Kosovë, të përshëndes. Megjithëse analistët mendojnë se nuk do të ketë tensione, emërimi i kryetarëve do të bëhet pajisisht. Ka qenë i menjëhershëm reagimi i presidentit Vučić, i cili ka deklaruar edhe një herë se nuk do t'i njohë këta kryetarë të zgjedhur. Ka pasur një reagim nga ndërkombëtarët në lidhje me këtë deklaratë? Realisht nuk është se ka pasur ndonjë deklarim sa i përket asaj çfarë ka thënë zoti Vučić, por sot, siç e përmendët ju, zoti Kurti ka pritur në zyrën e tij ambasadorin amerikan, zotin Hovenier, me cilin realisht një nga temat kryesore diskutimit ka qenë çështja e betimit të kryetarëve në pjesën veriore, por atë katër komuna veriore. Si që dim tashme edhe ditë më herët, zoti Hovenier paka shumë e ka dhënë qëndrimin e SBA-ve sa i përket kësaj çështje dhe ka përsëritur edhe sot. Ajo çfarë ka kërkuar nga ana e institucionet Kosovës, këtë rast ka adresuar tek vetë kryeministri, ka qenë që në mënyrë që mos të po thëmë provokuan ndë një reagim apo tension i mundshëm, a i ka kërkuar që betimi i kryetarëve të bëhet, me që ata janë normalisht si rezultati zgjedhjeve të rregullta që janë bajt atje, pra zgjedhjet janë zakonshme, por që janë njohur edhe nga OSBE-ja dhe nga ndërkombëtarët, por në një të ka kërkuar që kjo gjë mos bëhet në mënyrë të dhunshme, ose në mos tentohet të hyet në ndërtesat e komunave në atë pjesë ku mund edhe të zgjojnë reagim. Sigurisht që në këtë rast ai ka pas fjalën më shumë për tri komuna tjera, por Zveçanin, Leposavicin dhe Zubin Butokun, në të cilat normalisht nuk ka shumica janë sërb, duke përjashtuar prapë po them Mitrovicën e Veriut, ku ka edhe fshatra shqiptare dhe ndërtesa komunës ndodhet shumë afër lumit Tiber, pra në kufi me pjesën jugore dhe normalisht që aty gjasat për të pas dësa problem apo incidente janë shumë të vogla dhe normalisht pranija e qytetarve edhe të komunitetit shqiptar dhe komuniteteve tjera normalisht që e bën pak me të letë, po them, betimin, por që në anën tjetër një form ka kërkuar që në pjesë tjera, në komuna tjera, mos cynohet që të shkuat atje, të hapën ndërtesat e komunës në mënyrë të dhunshme apo çfarë do forme tjetër që mund zgjidhte ndonjë reagim të mundshëm, edhe pse prapë them deri më tani nuk është se është paralajmëruar ndonjë reagim, po ashtu është thënë se gjasat janë që të gjithë kryetarët pra të katërtit ta bëjnë betimin në të njëjtin vend, pra në ndërtesën e komunës në Mitrovicën e Veriut, por kjo mbetet të shihet nëse do të vazhdojë tutje. Nesër paradite do të fillojë me Erden Atic, pra që është kryetari i pjesës veriore të Mitrovicës që ta bëjë betimin dhe pastaj mbetet të shihet se si do të procedohet tutje. Kështu që nëse kemi parasysh gjitha këto, nuk paka shumë nuk është se po pritet këtë ndonjë reagim apo incident, por që dihet tashmë që sërbet atje, pra shumica e qytetarëve që i përbëjnë këto katër komuna, nuk mund t'i njohin dhe nuk do t'i pranojnë asnjëherë këta kryetarë si të tyre. Megjithatë, fakti që ata kanë dalë nga zgjedhje të rregullta, atëherë domosdoshmërisht që shteti i Kosovës ka për detyrë, po them, të plotësoj ose të respektoj ligjet, kushtetutën dhe kjo pak a shumë po e kryn këtë farë procesi, po them, duke u bërë edhe betimi, pavarësisht se pak a shumë edhe në bazë të faktit se s'do t'i pranojnë sërmët, po edhe nëse kemi parasysh qëndrimin amerikan, atëherë këta kryetarë nuk është se do të kenë shumë punë, pra do të jenë më shumë teknikisht aty deri në një po them zgjidhje tjetër që mund gjinet qoftë për kthimin e sërbëve në institucione, po qoftë edhe për eventualisht mbajtje një palë zgjedhje tjera, të cilat nuk do të bojkotoheshin nga qytetarët serb. Po, Kosovë Çollet takon Kurtin dhe Vučić për procesin e dialogut. A do të krijojë një ngërç mosnjohja e këtyre zgjedhjeve në veri dhe a kemi një datë për afërt kur do të zhvillohet takimi i radhës midis Kurtit dhe Vučić? Datë nuk kemi, të paktën deri më tani, duke pas parasysh takimi i fundit ndërmjet dy krye negociatorëve nuk është se ka sjell, po them, ndonjë rezultat të dukshëm, pavarësisht faktit që ka pas diskutime rreth asaj se si do të ndodhë pak a shumë zbatimi i marrëveshjes së Ohrit, dhe po ashtu normalisht edhe çështja e asociacionit ka qenë
tem diskutimi, nuk është se ka pas ndonjë rezultat. Megjithatë mbetet të shihet si do të procedohet Ilir, sepse ditëve të fundit kemi pas deklarime të zyrtarëve të lashtë të trurit të Kosovës, cilë paka shumë në forma ankese, qoftë drejtuar BE-s, qoftë drejtuar SBA-ve, ka qenë rreth asaj se po kërkohet që t'i jepet përparësi ta zonë këtë rast pikës 7 që e përfshin çështjen e asociacionit, ndërkohë që pika tjera që janë para asaj po lihen anash dhe paka shumë kërkesa e liderve kosovar ka qenë që mos të ketë, po them, përjashtime ose si më thon përparësi për pikat caktuara. Por në anën tjetër, qëndrimi SBA-ve edhe nga vetë Zoti Qollet gjatë telefonatës që ka pas me Zoti Kurti, po edhe sot ambasadori amerikan Huvenier e ka potencuar edhe njëherë që Kosova duhet lëviz shpejt përpara me hapa drejt krijimit të asociacionit dhe pastaj edhe me zbatimin e pikave tjera të marrëveshjes. Kështu që nuk e di si sa do të krijoj, domthonë situata në veri nuk besoj se mund të krijoj ndonjë telashe sa i përket dialogut, marr parasysh po them deri dikun që serbët nuk e shohin si ndonjë problem këto faktin që nuk i njohin këta kryetar si të tyre, por në anën tjetër besoj se çështja e asociacionit është ajo që mund të krijoj probleme ose mund të krijoj një gërç në rast se nuk do të ketë po them te kalime të çndrimeve diametralisht të kundërta që kanë dy palet sa i përket çështjes së asociacionit, edhe pse domthonë jo zyrtarisht është thënë që të dy kryenegociatorët në takimin e fundit paka shumë kanë marrë një lloj modeli po them jo te asociacionit por më shumë te asaj se si mbi çfarë baze do të krijohet ky asociacion, po ashtu është përmend shpesh i lirë që në rast se dy palet nuk arrijnë të përafrojnë qëndrimet e tyre, atëre nuk përjashtohet mundësia që një verzion i statutit të asociacionit vijë edhe nga ndërkombëtarët, një tras qoftë nga amerikanat apo imponuar edhe në bashkëpunim me evropianët, gjë që nuk është larg mend shtëndodh, sepse prapo them, duke qenë se kanë qëndrime shumë të ndryshme, atëre nuk mbetet gjë tjetër posa të vijë nga një palë tretë, pak a shumë ashtu siç ka ndodhur edhe me planin franco-gjerman apo planin evropian, i cili u diskutua për shumë të tërë dhe në fund edhe në një pozicion kur palet duhet ta pranonin apo ta refuzonin dhe nuk ishte një rrugëzidhje tjetër. Kështu që me gjas pak a shumë situata po shkon drejt asaj që edhe sa i përket asociacionit mund të vim në një situatë kur palet do detyrohen ta marrin apo ta lënë një verzion që do t'u ofrohet nga ndërmjetësuesin këtë rast qoftë edhe me ndihmën e SBA-ve. Kështu që nëse ndodh kjo atëre edhe gjasat për të kriju ndoshta gërç nuk ekzistojnë apo mund të i kaluon me let, por me gjithat mbetet e shihet se si do të proceduhet tutje, prapo dhe nuk ka shenja se mund të ketë një takim të shpejt, por kjo mbetet e shihet sa i përket edhe po them ndoshta përgatitjes e tij edhe nga ana e vet Zotit Lajçak edhe nga ana e Zotit e BE-s si ndërmjetësuesi këtyre takimeve. Qartë. Kosovë, falenderoj shumë për gjitha informacionet. Uroj punë të mbarë.